virusi SARS-CoV-2-shi në ujin e detit shkatërrohet shpejt, por ajo që është e rëndësishme duhet që uji i detit mbahet i higjenizuar. Deti, pra uji dhe dielli janë dy elementë shumë të favorshëm në luftën kundër COVID-19-s. Nga ana mjekësore, sidomosdoshmë që njeriu psikologjikisht të lëviz, pra në ambiente jashtë shtëpisë ku ka qenë mbyllur për javë të tëra, dhe në aspektin e ajrit, të shkojnë ato vende ku ajri është më i qarkullueshëm, sikundër janë kodrat e liçenit e pjesë të tjera në periferi të Tiranës, në mënyrë që të ajros mushkëritë të cilat sado të kenë qenë të ajrosura në mjediset shtëpiake, ajri i shtëpisë ose ajri i Tiranës çalon ku e ku në dallim me ajrin në periferi të tij ose larg rrethinave të Tiranës.